Përshëndetje nga unë Vlora Duraku. Në gazetën online parotla.net jemi duke trajtuar një çështje shumë serioze të ndodhur ditë më parë. Për më tepër, ta ndjekim videon. Videoja që pam është publikuar pothuajse në të gjitha media tona vendore, ku shihen tre persona, njëri për e cileve ishte duke dhunuar fizikisht të miturën në oborin e shkollës 12 maj në fshatin Ratkoc të Rahovecit. Personi që akuzoi nga mediat se ishte duke dhunuar të miturën, kam të ftuar në studio. A mund të na rrëfeni se si ka ardhur deri te ushtrimi i dhunës ndaj vajzës së vllaut tuaj? Së pari përshëndetje për juve dhe për gjithë të rishikues të kësaj interviste. Une, si që raportuat edhe ju, jam profesor në shkollën e mesme 12 maj në Ratkoc, njëkohësisht jam edhe antar i kuvendit të komunal të Rahovecit. Edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, jam edhe njëkohësisht edhe profesor i viktimës, ose mbjesës time në këtë rast shkurtës. Në kohën kur ka ndodhur rasti, une kam qenë në procesin mësimor, ndodhur kam qenë në orë mësimi, edhe në momentet në një moment ka orë një vajzë, një nëzënë se imi, edhe më ka lajmëru që dikush po ushtron dhunë ndaj mbesës time në jashtë oborit shkollës. Në gjarja ka ndodhë jashtë oborit shkollës, në parkingu në një kafeterie që gjithët mrapa shkollës. Une kam marrë iniciativë me dalë jashtë, në koridor kam pasë një të rozim të nëzënësave, për shkak se dy klasi kanë pa drejt për drejt në gjarjen. Edhe, dhe sa unë kom dalë jashtë, veç e kom pa makinën duke shkuar për shpi. Nuk kam arrit që të ndërhyjë në rast për të evituar në një pasoj. E gjithatë, si ka mundësi që një nën të jep leje në saj për të ushtruar dhunë fizike ndaj fëmijut të saj? Dhunë e ushtru me ndaj shkurtës, për neve si familje mbetet si rast i izolum, për shkak se ka qenë një rast shumë spontan që ka ndodhë në familjen tonë. Familja jonë është shuhet si një familje me kulturë dhe që nuk ushtruan dhunë, jo vetëm ndaj do thotë si që është raportu dhunë ndaj femrës, po asë ndaj fëmijëve të vegjër, po jemi një familje që shumë i kushtojmë rëndësi edukimit të gjeneratorëve të reja. Shkurta në këtë rast që ka qenë viktime e rastit në fjallë, nuk ka qenë asë njëherë e ekspozume asë me matë voglën dhunë në familje, po asë pas rastit nuk ka qenë ekspozume ndaj dhunës. Ditën që ka ndodhe rastit, ne si familje kemi kalu bashkarisht kohën e pasdarkës, kemi qëndruar të bashkuar, nuk kemi pas bashkë me viktimën. Bashkë edhe me viktimën, që po e quajmë viktimë këtë rast, që mund të them lirë që asë nuk është diskutu fare rasti. Ne si familje e kemi konsideru se shkurta i ka konsumu gjitha mundësit e saj për të qenë një nëzënës e mirë dhe për të vazhdu mësimin, edhe vendimi i familjes ka qenë për me ndërprej mësimin për shkak se nuk ka të regu interesim për mësim nëzënjë. Të rritë kërcënohen edhe nga disa faktorë nëse mund t'i qua jo tradicional, si që janë sjellje devijante, konfliktet, gjithfarëshu që mund t'i kenë alkoholizimi e tjera. Ka qenë viktima kërcënuar nga ndonjërin nga këta faktorë? Në dy lokalet që janë afër shkollës, një është mbi shkollë dhe një poshtë shkollës, është i organizuar një lloj biznesi hotelier i mjafti dyshim, pasi që ato lokale shërben vetëm për nëzënësit e shkollës 12 maj. Eventualisht, në ato lokale vinë edhe morin pjesë si klient, si konsumator, edhe njerës të papun që janë të gatshëm për të organizuar, për të humbur kohën në për lokale edhe për të shfrytëzuar në ndonjë mundësit vetën si të rinë që janë. Edhe ata persona zakonisht po ndërhyjnë edhe në jetën e nëzënësëve tonë, jetën shkollore, duke i synuar të devijojnë nga procesi i rregullt edhe nga jeta e tyre shkollore me qëllim të përfitimeve të caktuar që ne gjithë mund t'i marrim me mend. Shkurta ka qenë në një ndaj një javë, fiks një javë para ngjarjes që ka ndodhur në lokalin poshtë shkollës ku
ka qenë pjesë e një ndenjë ku është përdor, ku janë përdor pijet alkoholike, mirë po edhe me dyshime se dikush nga pjesëmarrësit në ndenjë I ka hudhë edhe substancat të ndalume në pije. Këto ma kanë thanë shokët edhe shoqët e shkurtës, ma kanë thanë edhe profesorët që ka shku pas ati rasti edhe dehur në shkollë, po këto ma kanë thanë edhe policia në ditën e shtunë, do thotë ditën e shtunë para rastit, rasti ka ndodhë të jetën, do thotë ditën e shtunë para rastit, më kanë lajmëru që ka ndodhë kështu një rast edhe a mund të hapni një rast si familje. Unë i kom orientu të prindi I shkurtës, të ajeti, i kom thanë që më mirë le të vendosë prindi I saj që a dojnë me hapë rast në policia po jo. Me qenë se ka qeni e ekspozume, sidomos një muajin e fundit, nga këto fenomene, familja në krye me krye familjarin e shkurtës, do dhe me në këtë rast me vllahun e madh ajetin, kanë vendosë që shkurtës të ndërprejt mësimi. Me gjitha të në këtë rast, do më thanë, ajo ka devijuar. A nënkupton që kjo, do më thanë, ka në shkollën tuaj ka edhe rastet e tjera që nxënësit vrejnë me kësaj lloj sjelljesh dhe në një formë të devijuar nga ajo për çfarë janë thirrur në shkollë. Shkurta tre ditët e para të javës në fjalë ka qenë e kujdesshme ndaj fenomeneve do thotë që I apostrofuam më lart. Në ditën e ajte edhe kur ka ndodhur rasti, shkurta e ka humbur në parë, ka qëndruar jashtë shkollës. Unë e kam pas me orar me fillu në ora 16:10 në orën e parë të punës për ditën e caktume për shkaktorarit, ashtu e kam të regullu. Shkurta ka humbur në parë, do të prej dikun rrethorës 12:20 minuta deri në ora 13:20 ka qëndru në një kafene. Pastaj në rrethorës 14:30 prap ka dalë nga shkolla në orën e 3, do thotë, dytën e ka mbajtur orën e 3, prap ka dalë nga shkolla, në të cilën unë si familjar jam informuar nga stafi I shkollës se shkurta nuk po qëndron në shkollë, sepse unë kam angazhuar diku nga stafi që të më që të kujdeset edhe ai që të më ndihmoj në kujdestari ndaj personit që e kisha edhe familjar. Po, a dilte ajo vetëm apo me ndonjë shoqë apo shok të saj në lokalet afër shkollës? Zakonisht me shoqe. Zakonisht me një, dy, po edhe ka pas edhe rasti kur ka dalë edhe vetëm. Edhe vetëm ka dalë. Në rastin që e kom thirrur në orën e 3 ditën e ajte, ka qenë vetëm në lokal, kom shkuar në si prind, kom desh me njoftu Hidajetin, vllahun që me ardhmë me makinë, me marrë dhe me çun shtëpi bashkë me një tjetër, të rritur student që kom llogaritë që e marrin dhe e quajnë në shtëpi dhe e bindin që nuk po mund me mbajt premtimin për të qenë një nxënës e mirë dhe me ndërprerje në mënyrë normale mësimin. Vllau ka dalë me dy nipa sepse ata që apostrofuan si tre dhunos ndaj shkurtës, njëri është vllau dhe tjetri është djali I hallës, janë dy nipa të moshës 15 vjeçore, nxënësat klasës 9, edhe ata absolutisht nuk kanë ushtruar dhunë ndaj shkurtës. Vllau si mërgjimtari ka marrë medal me këshirë diçka nga teknika e punës bujqësore aty në Ratkovc, ku njëri afër shkollës shet teknikë të bujqësore, edhe kur jenë ardhë aty kanë thënë po shkojmë edhe po pim kafe në kafeteri afër, edhe ka qenë kurioztar se në cilin prej lokaleve shkurt apo del edhe po kalon kohën, edhe kur shkon e gjen shkurtën edhe shkurta e ndime në presion ose e nzame ngushtë në raport me shokët e vet cilët kanë qenë prezent, ka fillu mi rezistu vllaut, nuk ju ka bindë për me shku në shtëpi. Edhe vllau është ndi I fymë nga mbesa, e cila shumë herë I ka thënë që nuk do të devijoj më, edhe i ka ra me një shuplak, që është shihet në video, mirë po shkurta për mas me pranu godit e tjera, edhe ndi me ngusht, e zon me ngusht para shoqërisë, ka ra poshtë, edhe vllau në gjendje, si të them, nervoze ose zhgënimi e ka godit disa herë, me kam si shihet në video, mirë po, une absolutisht jam kundër dhunës që është ushtrua dhe kundër çdo dhunë që mund të ushtrua ndaj nxënësve, sepse njëkohësisht edhe une kom pas mbesë dhe po tisha pro dhunës, unë vetë do të ushtroja dhunë më herët, po kjo të regon që une, përderisa kam qenë I përmbajtën, të regon që une nuk e mbështes një veprim të tillë ndaj një fëmije, mirë po, në gjendje të çfarë është gjetë vllau e ka godit në gjendje nervoze. Mirë po, prapë po them që shkurta nuk e ka godit as shumë sa të dëmtohet një fëmijë. Keni parasysh që shkurta është mbesa e personit që e ka godit shkurtën. Është penduar ai?
Vëlla është shumë i pendum, për shkak se edhe ai e ka bën spontanisht, e ka në një gjendje tensioni. Edhe megjithatë on do të them me bindje se në të nesërmen në ora 9 të paraditës, policia kanë marrë shkurtën, e kanë çuar për ekzaminim në te mjeku, edhe mjeku ka konstatuar që shkurta nuk ka as shenjë, as shenja trupore. Që do thotë goditjet që duken mjaft të tmerrshme në video nuk janë goditje të në nivelit të rëndë që të ketë pasoja fëmija. Në media është raportu që dikush edhe i ka mbulu gjurmë e dhunës, mirë po kjo nuk qëndron shkurta është në shtëpi, pa asnjë pasoj, edhe jeton familje. Krejt e keqja më e madhe e kësa ngjarje është, mund të them, ndërprerja proces mësimor për shkurtën, e cila besoj se edhe ne si familje do ta gjejmë një rrugë që edhe shkurtën ta orientojmë në rrugë të drejtë, ndoshta të gjejmë edhe një rrugë ndonjë profesioni që të ketë të jetë aftë për organizimin e jetës së vet. Përveç kësaj, sa mendoni që ky akt ka transmetuar një model të dhunshëm tek adoleshentët? Pas raportimit në media. Mendoj se dhuna që është po, duke ushtru në besën time, është ka reflektu mjaft negativisht e gjenerata re që e kanë po qoftë drejt për drejt, se, si që theksohë më përpora, dy klasë e kanë po drejt për drejt, qoftë edhe për mes medjave që e kanë po, edhe po me se shihen aty me të vërtet janë të papranoshme, përse cilin për neve besoj. Te raportimi medjave, unë mendoj që e kanë shtrembru pak si një gjore, jo të ushtrimi i dhunës, sepse ajo diçka që shifet në mosën e caktume, mirë po është raportu të ngjarja si ngjarje në veti. Une e kam një vrejtje shumë serioze për mediat, sidomos për talet elektronike që e kanë keq interpretu, ku unë mendoj që jenë bërë dy devijime. Devijimi i parë është bërë të mungesa profesionale ku gazetarët nuk kanë vrapu me incizu në ngjarjen, me hetu në ngjarjen edhe me raportu në mënyrë profesionale, edhe mënyrë të vërtetë se si ka ndodhë, çka ka ndodhë, ku edhe mund kënë apostrofu si një prej personi që s'kam deshtë më deklaru për ngjarjen, e vërteta që ndërën se unë nuk jam kontaktuar nga asë një medium për të deklaruar rrëth ngjarjes. Edhe në onën tjetër, ka deviju edhe një, ose ka dalë nga portalet edhe një informat që gjoja une si asamblejist i PDK-s që jam në kuvendin komunal, si profesor i shkurtës, kom ushtru dhunë dhe mbesës 1.6 vjeçare. Edhe kjo nuk qëndron, këto devijime fatkeqësisht i ka bën një portal i qytetit të Rahovecit, gjoja që ka qëndosht mas po po të ndodhë, është fjale për portalin Rahovec Press, i cili ka raportu drejt për drejt që një asamblejist i PDK-s ushtru dhunë dhe mbesës e ti. Këto synime kanë qenë politike, mendoj, për më dëmtu mua si figurë publike, si përfaqësues i qytetarëve, po edhe si profesor i nxënësve. Unë mendoj se këtu bën dy dëme të mëdha. E para është dëmi që më shkaktohet mua padrejtisht si individ, do thotë në jetën publike që e zhvillojnë në qytetin e Rahovecit, me rrethin, padrejtisht do thotë sepse akuzohem për një vepër penale të cilën nuk kum arrit. Thjesht nuk kum me pas arrit e kisha shpëtu si raste, jo me marr pjesë në atë akt. Edhe në onën tjetër mund më kanë rreziku si person që të ngarkohem me një barrë penale padrejtisht e cila ka shumë më me pas pasojë juridike ku unë kam shumë me vendin e punës, familja ime më shëndru në një rast social e tjera tjera që pasojë të cilat ata që kanë raportu nuk e dija i kanë pas parasysh gjithë. Mirë, po unë këto ja arsyetoj edhe me amatorizmin e tyre që mendoj që janë portale që kanë kohë edhe ata të piqen, të mësohen edhe të bëhen. Pra, duke zgjedhur se cilën histori do t'ja tregoj audiencës, llojin e burimeve, zgjedhjen e kujdesshme të fjalëve, ju jeni të pajtimi që media këto ditë në këtë raportim ka bërë një konstruktim të kësaj ndodhje, pra jo të dej, apo jo? Unë mendoj që portalet, kryesisht portalet elektronike, në këtë rast mediat, se edhe ato janë media, nuk kanë arrit me raportu në mënyrën më të mirë, ose më profesionale në ngjarjen. Me të vërtetë është një ngjarje e hidhur që në ka ndodhë për herë të parë, kemi përballë me një rast të tillë ne si familje. Prezentimi juaj i drejt, ka bërë që edhe qytetarët e Kosovës, aktivistë të ndryshëm, ta keq kuptojnë rastin si rast. Për shembull, ju mendoni që nuk do duhet të protestohej?
për shembull deshta ta theksoj, për shembull janë organizuar dy protesta kundër dhunës ndaj femrës. Unë këto janë dy keshkuptime. Para pun, rasti që ka ndodhur me shkurtën ka qenë rast shumë i izoluar për shkak se është rasti i aty fillon edhe aty përfundon dhuna ndaj shkurtës, vetëm as sa shihet në video, as paraprakisht, as aty e tutje nuk ushtrohet dhunë, edhe nuk është ushtruar as dhunë, as presion ndaj shkurtës. Kështu që nuk është dhunë e vazhdueshme për cilën do duhet të protestohet. Nuk është në vazhdimsi. Është diçka shumë spontane dhe aty ka është përmbyll si histori. Edhe e dyta, shkurta nuk është një femër e rritur, por është një e mitur që është në procesin mësimor, që nuk është dhunë ndaj një femre, por është dhunë e spontane ndaj një nxënëse e cila jep shenja devijonte edhe ne si familje përpiqemi me kthyn në rrugë të marr. Unë jam solidarizuar me protestat që bën kundër dhunës ndaj femrës, edhe jam një person që e mbështes femrën si gjini në shoqërinë tonë, edhe në familje, edhe jashtë familjes, edhe në shoqëri, kudo që unë veproj si aktivist. Mirë po, e vërtetë është që është keq kuptuar dhe është keq interpretuar rasti nga portalet edhe nga aktivistë ndryshëm. Unë personalisht më kontaktu edhe nga disa aktivistë që unë i kam njohur nga jeta e përditshme, do thotë nga shkrimtar, profesor, profesoresha e tjera etj, aktiviste të cilët kanë qenë pranishëm në proteste. Edhe në proteste, më kanë kontaktu përmes rrjetit Facebook, edhe unë i kam dhënë disa sqarime, të cilat sqarime kanë bërë që pastaj ato aktiviste të pendohen për komentet që i kanë bërë në profilin tim në Facebook apo në portalet që ku është reklamuar si lajm, edhe më kanë informuar që disa që unë i kam kontaktuar drejt për drejt, i kam dhënë sqarime, më kanë informuar që i kanë fshi komentet e tyre për shkak se e kanë kuptuar drejt situatën në cilën ne si familje jemi ndodhur. Mirë, ju e përmendët edhe më herë që natyrisht në shkollën tuaj ka edhe disa raste të tjera të kësaj devijance, nëse mund ta quajmë kështu. Pse ndodh kjo në shkollën tuaj? Unë mund të them se është një shqetësim i gjitha familjeve të cilat fëmijët e tyre i binë në shkollën 12 maji, për shkak se aty zhvillojnë aktivitetin siç thash hotelier, dy kafeteri me veprimtari të dyshim. Kur them të dyshim, a nuk kontrollohen ato? Kontrollohen shumë pak e nuk merren masa fare. Nuk ka siguri. Nuk ka siguri. Fëmijët e tyre ekspozohen në ato kafeteri nga rrugash, nga vagabonda që vijnë aty, edhe me metodat të tyre mundohen të ndërhyjnë në jetën e nxënësve, kryesisht të vajzave të shkollës tonë. Unë si profesor, si kujdestar i klase, e kam pas një rast të tillë diku rreth 4 vite më herët, ku një prej vajzave kam dëgjuar që është qeras ose është kapi pije alkoolike në njërin prej lokaleve, i kanë hudh në pije substanca të ndalume për stimulime, do thotë gjinore, të tërheqjes gjinore, dhe pasi kam dëgjuar për rastin, them të drejtën, unë vetë kam qenë i gatshëm që të ta denoncoj në polici rastin. Mirë po, në biseda sipër kam arrit me informata që nuk i kanë bën asgjë më tepër se sa e kanë qitë në një gjendje të pavëdijshme, po prezenca e mollë nxënësve nuk kanë arritur me i bën diçka tjetër, sepse aty ka shumë mendoll me pas edhe pasojë shumë të mëdha. Tash nuk bëhet fjalë për me dhënë emra se kush edhe si ka ndodhur. Mirë po, unë e kam marrë në intervistë nxënësin sepse kam qenë edhe kujdestar i saj, edhe kum konstatuar se nuk e kanë keq përdorur vajzën edhe nuk kam arrit vetëm me marr masa. Sikur të keq përdorej, unë kam qenë i gatshëm vetë si profesor kujdestar me e dërgu në emergjencë dhe me denoncuar rastin në polici si keqpërdorim i të mitrës. Fatkeqësisht fëmijët e tuaj në ato dy lokale rreth shkollës janë të rrezikuar nga një fenomen i tillë që nuk është hera e parë dhe ne si familje kemi pas shumë të drejtë të shqetësohemi që edhe shkurta në të ardhmen mund të jetë njëra prej viktimëve dhe s'kemi dashur që ajo të jetë njëra prej viktimave të tilla. Pas gjithë këtyre raporteve në media për këtë ngjarje, më intereson të di se si ka ndikuar gjithë ky rrëfim i mediatizuar tek viktima dhe familjarët e tjerë. Shisho, ne si familje, unë thash më herët që kemi përjetuar për herë të parë një ngjarje të tillë. Fatmirësisht të gjithë familjarët e mi, vëllezërit, motrat, po edhe nipat edhe mbesat kanë pas një rrugë shumë të drejtë, edhe nuk kanë
deviju në rrugën e procesit besimor, bile kanë qenë fëmi ose nxënës të shkëlqyeshëm, bile shpesh herë unë kam thënë edhe në një reagim se krenohem që unë kam qenë, edhe pse kam arritë me përfundu studimet universitare, krenohem që them se unë s'kam qenë mesin e nxënësve më të mirë të familjes. Me këto po dua të them se të gjithë kanë qenë nxënës të mirë, të përfshi edhe nipët edhe mbesë që kanë qenë edhe nxënësat e mirë ndërkohë, edhe rasti që ka ndodhur na ka shqetësu neve si familje, na ka shqetësu sepse jemi përballë me një fushatë mediatike se gjoja në familjen tonë ushtrohet dhunë e tjera. Është një apostrofim shumë ndryshë nga ajo që jemi ne si familje, edhe që na njeh shoqëria. Edhe kjo unë mund të them se me krenari mund të them se miqt edhe dashamirët tonë, ata që na njohin për së afërmi, qoftë mua personalisht, qoftë familjen time, në kohën kur unë kam reaguar dhe kam sharuar rastin në media se si ka ndodhur, të gjithë e kanë arsyetuar veprimin tonë. Jo, nuk e kanë mbrojtur dhunën, por na kanë mbrojtur neve si familje sepse na kanë njohur për së afërmi se ne nuk jemi pjesë e familjeve që ushtrojnë dhunën, as ndaj fëmijëve, as ndaj gjinisë femërore. Zoti Bytyçi, ju falenderoj për kohën tuaj. Ky rast ka shkuar në gjykat, personi nuk u dënua, pasi sipas gjykatës personi në fjalë nuk ka kryer vepër penale. Por edhe sa fëmijë duhet të dhunohen derisa drejtësia të bëjë punën e saj. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.